Σα τσαπκάνε πόρια μου στρούα. Μη σαν να φαμίλια ονειέ καρέ. Καμπιά να ναρινή σπεσέ γκζούα. Αμπελτσί σαν σιτενή. Πορσότ με νιά γκζίμ το μάδια μου σιούα. Μη βαντό στα μάτια στρέντε λουντούνι. Δούα τετρονόι τη βόλτα νούντα λαϊμπορόι. Ομίτε μη. Kam pasur fatin personalisht që ta njoh prej shumë vitesh për vetë marrëdhëniet që kam patur me maternitetin e Tiranës. Pasi babai tim, siç e dini, ka punuar për një kohë gjatë me doktor Ilirin dhe unë kam njohur atë që kam qenë i vogël. Do pa filluar akoma punë në maternitet, që kam qenë fëmijë në aktivitetet shoqërore në shpeshherë në oborën e spitalit kam pasur raste që të njoh dhe të vlerësoj vlerat reale, jo vetëm profesionale të doktor Ilirit, por edhe ato shoqërore të tij. Ndër karakteristikat që bien në sy në karakterin e doktor Ilirit, gjë e parë që shumë njerëz e kujtojnë është humori i tejskajshëm i tij. Kudo në çdo bisedë që bëhet, doktor Iliri do të lëshojë një batutë, do të tregojë një barcelet me atë humorin e tij të hollë që ka karakterizuar gjithë jetën e tij dhe që vazhdon ta ketë akoma edhe sot e kësaj dite. Unë kam pasur përveç tjerësh edhe profesorin tim në lëndën obstetrik ginekologjisë, e kam pasur udhëheqës disertacionit tim dhe ruaj për të kujtimet më të mira dhe më të bukura. Brezi i doktor Ilirit ka punuar një kohë kur në Shqipëri mjekësia ishte vërtet në një situatë shumë të vështirë, ku kishte shumë pak mjek, kur rastet e rënda ishin të panumurta dhe mjekët detyroheshin që të mjekonin dhe të bënin punën e tyre jo vetëm në maternitetin e Tiranës, por shkonin edhe në të gjitha rrethet e Republikës për të ndihmuar gratë dhe fëmijët që ishin në nevojë.
Unë e kujtoj nëpërmjet kujtimeve që kam nga babai tim se çfarë vështirësish dhe çfarë problemesh kishte brezi këtyre mjekëve, të cilët ndonse të paktën në numër përballonin një ngarkesë profesionale shumë të madhe dhe nuk i kishin kur kushtet që ne kemi sot. Padyshim që ashtu si dhe plot aspektet tjera të jetës vendit, edhe shëndetësia ka bërë progrese të mëdha në këto vite dhe ne nuk i ndjejmë ose brezërisht peshen nuk i kupton vështirësitë në të cilat ka punuar brezi i vjetër. Vështirësitë që lidhen me atë që u thash pak përpara me numrin e pak të mjekëve që ishin, por edhe mundësitë e pakta diagnostike dhe terapeutike që kishin në dorë në atë kohë mjekët. Por në saj të gatishmërisë, të dëshirës të madhe për punën, të bashkëpunimit me njëri tjetrin, ata harrin të përballonin situata shumë vështira dhe Maternitet Tiranës kurdoherë ka qenë një shembull i institucionit pararoj të shëndetësisë shqiptare. Gjithë delegacionet e huaja që vinin atë kohë çoheshin në maternitet sepse ishte vërtet një institucion më i pastër, më i rregullt, me një disiplinë mjekësore dhe ishte si nder i shtetit asaj kohe për të prezantuar maternitetin si institucionin më të mirë shëndetësor. Sigurisht që vitet hikin, ashtu si çdo vim edhe ne një ditë në moshën e doktor Ilirit, por unë kujtoj vërtet me nostalgji punën e tyre dhe çuditëm se si sot e kësaj dite ai vazhdon me të njëjtin interes të ndjek ritmet e punës në institucionin ton. Ai vjen për ditë, është për ditë midis nesh. Dhe kjo është një kënaqësi vërtet e madhe. Çdo mëngjes kur e takoj, përshëndetem me të. Më duket sikur kam para baban tim. Kam thënë gjithmonë doktor Iliri, pavarësisht konfidencave dhe marrëdhënieve të ngrohta që kemi pasur, gjithmonë kam thirrur doktor Iliri për hir të respektit dhe shumë gjërave tjera. Unë mund t'ju tregoj disa fotografi, po nxjerr vetëm shumë pak, vetëm si fakt për të treguar që gjithmonë kërcimin e parë kemi hapur bashkë. Të tjerët kanë vazhduar mbrapa. Pastaj unë me doktor Ilirin, çifti kemi qenë çifti më i preferuar. Po e lavdëroj veten çikse shumë, po në saj të doktor Ilirit, jo në saj tim, ka qenë e tëra kjo. Dhe për posë kësaj, të paktën unë them, jo vetëm unë, por me siguri edhe mjekët e tjerë këtu. Çdo mëngjes, pa takuar doktor Ilirin, asnjëri nuk vazhdon më tutje punën e tij. E kemi ai të domosdoshëm, siç është kafja e mëngjesit, në sensin dëfryes, jo vetëm në sensin profesional. Historirat e doktor Ilirit nuk kanë të mbaruar dhe unë mund të përmend, më falni, është pak banale, mbase, por mund të përmend historinë e caktimit të datës së 8 Marsit. Ju do thoni çlirja ka 8 Marsi. Kishim një vit, do më thënë që festonim 8 Marsin në maternitet edhe doktor Iliri që vjen dhe thot a e dini ju pse është saktuar 8 Marsi si festa ndërkombëtare e grave? Se cili dhe opcionet e veta ato që dinim, po dhe asë njëri nga ju nuk e ditë vërtetën. E vërtetë ana ishte që Klara Cetkin ka qënë një drejtuse internacionales komuniste shumë vite për para dhe ishte një ndër femrat më kryesore, femi e para në këtë organizëm. Një dit kishte pas një dhimbje diku nga poshtë dhe merë një pasqyrë të shikohet për të parë që qarë ka në një problem që shkon aty dhe konstatoj që aty ishin dy hapsira, dy vrime në formë tete dhe u mbush mendja që edhe u duk dhe e bukur kjo pamja dhe tha atëre teta duhet të caktuar si dita ndërkombëtare e grave. Natyrisht asnjë nuk e besonte, po kjo ishte shpikje e doktor Ilirit, jo e njeriu tjetër. Është e vështirë që të flasish për jetën dhe aktivitetin e doktor Ilir Gjulbekut, me të cilin jemi rritë në moshë dhe në punë. Por s'harroj asnjëherë momentin e parë kur erdha në maternitet dhe pash
doktor Ilirin, i cili ngjiteshte me shpejtësi në shkallë dhe kollitesh në mënyrë të veçantë. Dhe aty pyeta dhe mësova, kush është ky? Dhe më treguan që ky ishte shefi i parë i obstetrikës. Por me doktor Ilirin kemi ndarë punë në maternitetin e Tiranës dhe në gjithë Shqipërinë. Se jeta bëri pastaj që unë kalova në funksion administrative dhe ky ishte konsulenti i vazhdueshëm i punës. Doktor Ilirin ishte i paepur për të mësuar gjithçka dinte dhe çka lexonte të gjithë varësve dhe mjekëve të ri dhe studentëve. Profesionalisht duhet më mën 2-3 momente. Ishte moment shumë i veçantë kur erdhi nga specializimi nga Franca, kur isha i pari i ri që ishte specializuar për Wertheimer, një tip i veçantë operacionit, dhe për sa u kthye, ai ishte shumë i vështirë dhe i panjohur për ne, për të na lehtësuar, tha, tani do u tregoj unë. Kemi vendosur, tha, që dhe vaginat t'i ngrejmë në presidium, t'i vendosim. Dhe filloi operacioni se bënte fiksimet e uterusit, fiksimet dhe heqjen e Douglasit, i bëm histerektomi të zgjeruar, e gjitha operacionet e vështira që realizoheshin në atë kohë, ja shtetit i aplikoi dhe na mësoi dhe ne për t'i realizuar në Shqipëri. Çumë, këtë e kam gocë, e kam në qëndë. Këtë kam gocë. Sa vjeqë? Për shumë që e për madhë. Jo, 3 vjetë e 1. E për duke shumë e. Për ne, Gjulbegu është si si shpia vjetër e gjyshes, me obor, me banjën dhe funi oborit, me tjekla të thyme të prishme. Atë nostalgji që kemi për shpite e gjysheve, kur ishim të vegjës, për bëmë ta 20 vjetë punë kemi edhe profesorin. Unë kam, për bëmë 20 vjetë i kam ardhë në maternitet, edhe kam gjetur, pamashtisë e gjeta në prakë për pensionit, vetëm 3 vjetë punuam bashkë. Por që ne kemi 18 vjetë që vazhdojmë të punojmë bashkë, e ishë për ditë prezentë dhe ne. E morëm këtë iniciativë për t'i bërë këtë dokumentar thjeshtë, jo thjeshtë për Ilir Gjulbegun. E morëm këtë iniciativë sepse mendojmë që çdo lloj institucioni, aq më tepër kaq i rëndësishëm sa jone, ka nevojë për një memorie. Edhe memoria e institucionit krijohet në fundit me vepra. Sa do të thjeshtë apo zakonshme të jenë këto. Rëndësi ka që ne dukujtuar duke të më përkujtuar këtë përvjetor të Ilirit, duke përkujtuar moshën punën e ti, tentojmë të memorizojmë edhe të shkuarën tonë, sepse pa atën nuk mund kemi të ardhme. Hajde për cilë. Atë ju doni të dëgjoni një histori për doktor Ilirin. Mu të them që a është një figurë shumë planëshe, jo vetëm si profesionist shumë i zoti, po një kosisht edhe si njëri a zakonshëm. Për shumë një fakt të tregoj që ka qenë mjeku cili më ka pritur kur kam lindur, pashtu dhe tim bla. Kjo e bën shumë të veçantë pastaj marrëdhënien, por nuk dua të hyj në këtë pjesë. Për të treguar që jo vetëm unë personalisht, qoftë nga ky fakt, jemi shumë mirënjohës, domethënë doktor Ilirit, po dhe gjithë familja ime, sepse siç ndodh shpeshherë me mjekët, mas një ngjarje së natyre, miqësohesh me ta, krijoni miqësi, kështu që njëkohësisht ai ka qenë dhe mik i familjes sime, i babait tim dhe nënës sime. Ajo që kujtoj unë është që mund të them që nxitjen e parë se motivin e parë të fortë për të filluar këtë punë që edhe bëj aktualisht e kam po ashtu nga doktor Iliri. Kujtimet e mia me doktor Ilirin janë të lidhura gjithmonë me urgjencat, me këtë sallë operacioni. Shpesh herë natën ose
në mes të natës ose në afër të mëngjesit, neve mezi prisnim që ai të vinte për të parë një rast, për ta konsultuar, për të na dhënë një mendje dhe ishte si thua shkodimtari ton. Ne kemi shumë raste për të kujtuar me të, raste të vështira. Do thoni që kujtohet ai vetëm nga rastet e vështira. Nuk është ashtu se ne me të kemi momente shumë të bukura se mbas këtyre rasteve të vështira gjithmonë ishte një kënaqësi e madhe që ne diçka e mbaronim mirë, shpëtonim dy jetë, kështu që megjithatë është i lidhur gjithmonë me urgjencat, me emocione shumë të forta të tonat edhe të gjithë personelit, gjithë stafit. Ne gjithmonë jemi përplasur vetë me njëri tjetrin, me kryemamit e turneve, me kryemamit e sallave të operacionit, por gjithmonë e dinim që do kishim një njëri tjetër që do të vinte në çdo moment që ta thrisnim. Si një ëngjëll i këtij materniteti për gjitha rastet e vështira që ishin dhe nuk ishin vetëm raste që vinin nga rrethi Tiranës ose nga qyteti brenda, por nga rrethi të gjithë Shqipërisë. Margjelo, mori Margjelo. Në përgjithësi brezi para meje, pra pedagogët e mi që më kanë dhënë mësimet e para, edhe teorike dhe praktike, kanë qenë njerëz me karaktere të ndryshme, por i dallojte vetëm një gjë që ishte shumë të përkushtuar në punë. Doktori Liri dallohej shumë sepse një ishte vetë karakteri i tij, por njëkohësisht dhe detyrat që mori doktor Iliri në fillimet e karierës time profesionale nga viti 65 deri 72 ishin të shefit shërbimit, shefit klinikës dhe drejtorit. Kështu që ai jo vetëm që ishte shembull, por bëu akoma më i mirë për gjithë brezin tonë dhe çdo mjek specializant kishte shumë dëshirë dhe mjek i formuar të bëjë edhe shërbimin në 24 orësh me doktor Ilirin, sepse ai tipte çado që kishte, me dashuri të jashtëzakonshme dhe me një përkushtim të madh, por njëkohësisht ai këtë vazhdoi edhe në jetën jashtë institucionit, sepse jeta nuk është vetëm puna, por njëkohësisht është edhe arktimi, ai farë arktimi që bëshim ne në atë periudhën e parë tonë. Nuk kuptohet, s'kuptohet i Liri Gjulbeku pa qefe, pa shvekmi. Njëzush një sa du, ta shesh ho roshi. S'ja s'jes rungër lëti ribra, pjes një s'lishit sa, i një s'lishit sa, pat Moskov një vjeqe. Песня слышится и не слышится под Москвой и вечера. Не повин урденцы, эмбушен, миллионы, ты джакосана, Si vëme, peru me,
diçka më bukur, më e hishme, dhe diçka që e gëzon edhe nënën e cile lindi fëmijën, duke parë edhe këtë ambient të këndshëm. Thëmë se plotëson shumë knaqësi. Edhe kjo dhëmë mante operata gra që vushin, bërtiqin me zënë të lartë biles, sa në gjoshin edhe në bulevard, kur për dritare rrinë të qelë. Një dhëmë e bukur e edukimit të vërtet që i bëhet grave për linje, mas linjes, e jo të qëndrojnë ashtu edhe të palame, kur i thëjnë mas linje që dalin për gjere, ndritare e flasin me burrat e tyne, të cilet nga jere dhe nuk i njofin të sash, bashortja atyne, edhe më flasin me gratë tjera. Bukur, thëmë se gjithë shka shkën mas mirit. Moderne edhe në funksion të grave qëlimi. Punë të marë, e gëzojmë për suksesit tuje, shnetet njëra që kalofshi mirë edhe herë, shnetet. Po të kthesha pak mbrapa, do të kujtoja gjatë kontakteve më të shpeshe që kemi pas për punën, me gjitha ju është i pranishëm dhe sot e kësaj ditë e midis nesh. Raset kur ne dhe si mjek të ri dhe pak më vonë gjindeshim për pare vëshirësive, ose kishim nevojt për një mendim më të kualifikuar, atër i drejtojshim ati të sigur që do të na jepte një përgjigje cakt, ose do të na orientote drejtot, ose do të na sigurote për rrugën që ne kishim dërmarë me pacientin. Dhe nuk me hiqet asnjëherë nga mendja, pamja doktor Iliri që pasi përtypej disa herë, ta thotë mendimin, jo duke u nisur për të qenë brenda, jo duke u nisur për të rujt veten e vet, por për të rujt pacientin. Ne jepte mendim të sakt, të sinqert, që kuptohet që edhe me mendimin e ti dhe me punën përbashkët të gjithë ekipit, jeta e pacientes shkote në drejtimin e duhur. Megjithatë, doja të përfitoja pak nga ky moment, shumë i veçantë, do të falenderoj gjithë organizatorët për këtë lloj dokumentari dhe për këtë lloj vlerësimi, që asnjë lloj brezi nuk duhet haroj që porrim në nënhijen e pemve të cilët i kanë mbjell më të vjetrit. Kuptohet kanë punu ata që ne jemi sot dhe po ushtrojmë profesionin tonë. Kanë punu një sër mjekësh vjetër duke fillu nga doktor Jonuzi, doktor Basha, profesor Grozheni, doktor Iliri, profesor Theolari, doktor Aliu, Konçita, Lona Toptani, e shumë ami të vjetrat të cilat kanë dhënë kontribut, kanë dhënë djerës dhe në fund fundit na kanë bë ne brezave tjerë të vazhdojmë në gjurëm në tyre punët në drejtim të rritës e cilësi shërbim të kashinë në mëzë e fëmijës. Do t'i uroj edhe njerë doktor Iliri gjithë mirat edhe njerë ju falenderoj juve për inisiativën e ndërmarë. Që jeta është punë dhe vlerësim, këtë mund të ta dëshmoj jeta e docenti Ilir Gjulbegut. Ashtu si që është vlerësuar sot doktor Gjulbegu, çdo njeri do dëshironte të përkufizonte jetën e tij. Me propozim të rreth 600 vetave personel të maternitetit, i transmetuar në përmjet drejtorisë së këtij spitali dhe Ministrisë së Shëndetësisë, Presidenti i Republikës ka vlerësuar me urdrin mjeshtër i madh i punës, docent Ilir Gjulbegun. Njeriu që jetën e tij ja kushtoi jetës,
Mjeku ginekolog Gjulbegu në ditën e 70 vjetorit të lindjes dekorohet me motivacionin për ndimën e madhe dhe të vazhdueshme në përmisimin e shëndetit të nënës dhe fëmijës, si dhe në përgatitjen e gjeneratave të reja të mjekëve obstet-ginekolog. Ky urdhër së pari i takon, si thot doktori, kolegëve mes të cilëve u rita dhe i rita, por jo vetëm kaq. Kjo dekorat merron familjen e Gjulbegeve. Kjo dekorat merron edhe qytetin tim. Këta ditë maj 1970 në një fshat të Korçës, Dëshnicë. Djali vetëm, një familje në gjendje të mirë ekonomike, të emancipuar, kam kalu fëmini të mirë, pa cikletshme. Pjesërisht në Korçë, ku ishin e prind, pjesërisht në Shkodër, ku kam mbaruar edhe filloren. Problemet mëdha nuk kam pasur shqetësuese, me përjashtimet e disa momenteve, emigrimi të prindve për arsye politike, periudat të vogla, të shkurtra, mungesë punësimi të duhur, të nevojshëm, jo për të jetuar, po për të punuar. Në i fjalli kam shijuar bëkuritë zonës Korçës, zonës Shkodrës, për çka jam mjaft njerëz, miqve, familjeve që shkoshim e vishim me ta, shokve të mi, duke qenë edhe një tipi komunikushëm. Në gjëse ishte djali vetëm, nuk kam qenë i lastuar edhe me teket veçantë. Sigurisht bukuria filloj të shifej nga shkolla e mesme, që u shoqëru edhe me disa ndryshime tjera në vendin tonë, se që ishin okupacionet të Italisë, më vonë të Gjermanëve të tjerëve. Ndryshu në marrëdhëniet, sepse familja jonë e Muharrem Gjulbegajt ishte një bazë e luftës kundër okupatorëve të vendit. Kështu që fillon të lindin disa momente shqetësuese, por edhe me kënaqësi morale. Në veçanti se pjesëmarrës aktiv në një luftë që pente popullin, që i vogël të dhe. Gjimnazin e mbarova vende-vende, sepse i matë transferoj shpesh pra që nga Ulqini, Kopliku, Saranda, kam shetitur me familjen time, kam në rru shkollën, kam në rru shokët, kam në rru miqët, po gjithë kumë kam gjithë dashuri, respekt,
prej knajshi, me thëm të drejtëm. Kam jetu e mirë. Fitova drejtën e studimit, për në Rusi, ku marova mjekësin, ku kalova edhe vitet më të lumtura, të mirë. E desha popullën rusë, më deshtë. Nësia ka qenë maksimale. Studiova edhe kishe për detyrë, e kishe edhe në mëndë, e kishe edhe në vëjfën në shpirtë, që t'i shërbeshe popullën këtë në sektorin në kësa. E mbarove në kësim. Erdha në vendin tim, sigurisht që e gjeta me mëngësi të mëdha, sidomos në shëndetësi e në veçanti në shërbimin në në fëmijë. Gjetëm i maternitet që ishte ndërtuar në kohët okupacionit italian. Me 3-4 mjekë, na u desh një punë që ta përbalonim, jo vetëm për Tiranën, po për gjithë vendin. Aty që i një knetësi akoma me e madhe, se ishim pikrish ne pionerët, bashkë me ato që gjetëm, shokët tanë, më të moshuar. Ma mitë të shpëndaren gjithë manin nga një përbashki. Dhe, sigurisht, edhe mamitë primitive, shatare, të cilët realizoshin me aqë primitivizm, por përsëri i shërbenin gave vendit tonë. Të organizosh një shërbim në nëfëmija, luftosh për të ullur dekshmerin, amtare dhe atë fëminore, nuk është gjahe letë dhe vogërë, si për shtetin dhe për gjithë punojësit e shtetësis. Unë dhe të them vetëm një shka në formë një njohje për doktore, për ju. Zotin qilë dhe ju në tokë në kini bëmë djarë. U hapë një derë. Daja derë u paraqit një figurë, që për momentin e parë, si kur Zotin më qënë një mesaj në qili, dhe më tha, me limen teme, dhe me të këti njeriut, në familja juj do të ketë trashëgimtari. Dhe ashtë u bëmë. Ju uroj që a i tjetë gjithnjë i respektuar nga shoqëria, nga seksi femër sidomos, dhe të ndihet vërtet krenar për atë kontribut që ka dhenë për të ndihmuar nënat të cilat ndoshta kanë dashur, kanë pasur nevoj për ndihmë mjekësore, për cilën ai nuk e ka përsyer dhe ka ofruar. Uroj lirë të jesh i nderuar, i gëzuar me gjithë që ka shtëpia rreth otë. Të dua shumë. Dysy po të prisim, të të shprisim, me vdekim i zonë, ma një është për lukëtu, që fosh një përta është punë e shumë vjeqare, e këtë që krezenit, profesorit tonë, e Muzha Kosturit, e Viktor Teoharit, e Malic Bekteshit, e shumë të rive të cilët kanë ndekë para kohët, Agetin Eleka, Rahim Gjika, Korab Sheu, Nëgjit Kruje, e shumë të tjerë që kanë majtë me guzim rrethe në mbi 30.000 banorë, duke qenë vetëm, por me përkushë shmërinë e tyne, me forcën e tyne, dijet e tyne, pregatitjen e tyne,
ata i arritën sukseseve dhe populli i nderon së bashku me ne, që sigurisht ty pika lot do të hedhin mikta emre, mikta që ne kanë vdekur, e që si kemi në rrëftën. Me bluzën e bardha afrohesh në dal, pandhëmjes që shlodhet në gjumë. Ti sjell rrezë drite kur hyn në spital, sjell jetën që rrit si një lumë. I qeshur i dashur i ëmbël ti flet, pa mbushtur që ndron në shtrëngata. Për të ardhmen e ndritur ku jeta të re, ti lodhjes ndjendit as nata. Për zemrën dhe ndjenjat